Shikues në rori për shëndezu njëmë se bashku me lajmet kryesore, burime nga KQZ bëjnë me dije se vetëm 7 parti janë regjistruar deri më tani për zgjedhjet e pjesëshme në Himarë. Sipas po të njëjtave burime, partit që kanë dorëzuar një kërkesë të tillë janë Partia Socialiste e Shqipërisë, Partia e Lirisë, Partia Republikane, Partia Demokristiane, Partia Balli Kombëtar, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriu, Fryma e Re Demokratike. Teksa sot shënohet afati i fundit për dorëzimin e kërkesave për të regjistruar në zgjedhjet e 4 gushtit në Himar. Deri në mesditë burime nga KQZ-ja bën me dije se një kërkesë e tillë kanë dorëzuar vetëm 7 parti. Sipas po të njëjtave burime, partitë që kanë dorëzuar një kërkesë të tillë janë Partia Socialiste e Shqipërisë, Partia e Lirisë, Partia Republikane, Partia Demokristiane, Partia Balli Kombëtar, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe Fryma e Re Demokratike. Ndërkohë ajo që bie në sy është mungesa një kërkese nga Partia Demokratike, e cila tashmë drejtohet nga ish-kryeministri Sali Berisha, nga arresti i shtëpisë. Burime nga kjo forcë politike thanë se edhe ata do të dorëzojnë një kërkesë të tillë brenda afateve të përcaktuara. Zgjedhjet në Himar vijnë pas humbjes së mandatit të Fredi Belerit, i cili nuk arriti të betohej kurrë si kryebashkiak, pasi u dënua nga gjykata e kundërkrimit dhe korrupsionit organizuar për korrupsion zgjedhor. Ky i fundit të shprehur se çështja do të ndjek në gjykatën ndërkombëtare. Majoranca si kandidat ka zgjedhur Vangel Tavon, i cili do të përballet me Petru Gjikurian nga opozita. Raimonda Nika, gruaja e Aleks Nikës, një nga katër protestuesit e vrarë më datën 21 janar, u paraqit sot në SPAK me shpresën për të vënë drejtësi në vend për humbjen e jetës së bashortit të saj. Raimonda Nika, gruaja Aleks Nikës, një nga katër protestuesit e vrarë më 21 janar, prej më së shumti se 2 orë ndodhet në SPAK me shpresën për të vënë drejtësi në vend për humbjen e jetës së bashortit të saj. Gruaja që insistoi dhe në gjykatën e Strasbukut për hetimin e 21 janarit nga SPAK si vrasje shtetërore, është paraqitur para oficerëve të Byrosë Kombëtar të Hetimit për gallëzimin ndaj kryeministit Sali Berisha, ish-ministrit të Brendshëm Lulzim Basha dhe ish-drejtuesit të Gardës Andrea Prendi. Bashkë me të në SPAK është paraqitur dhe Mark Nika. Gruaja dhe xhaxhaja Aleks Nikës kanë pretenduar se ka një kaset të cilën do ta dorëzojnë në ditët në vijim në SPAK, ku ish-kreu i Gardës Andrea Prendi i epurdhë që të qëllohet ndaj protestuesve pas komunikimit me Sali Berishën, me dyshimin se veprimet penale mund të jenë kryer nga ish-funksionar të lartë shtetëror. Gjatë ushtrimit të detyrës, SPAK jeton për 3 vepra të rënda penale: vrasje në rrethana të tjera cilësuese, kryer në bashkëpunim kundër 2 ose më shumë personave në mënyrë të rrezikshme për jetën e shumë personave, shpërdorim të detyrës, kryer në bashkëpunim, kryer veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës, kryer në bashkëpunim. 27 persona janë shoqëruar nga policia për atentatin me 3 të vrarë në Memalia. I burime bëjnë me dije se deri në këtë moment janë ushtruar 25 kontrole në Memalia, Tepelen, Vlorë, Fier, Elbasan, Tiranë, Lezhë dhe Shkodër, ndërsa po vijohet me kontrole intensive në terren. 27 persona janë shoqëruar nga policia për atentatin me 3 të vrarë në Memalij. Burime bëjnë me dije se deri në këto momente janë ushtruar 25 kontrole në Memalij, Tepelen, Vlorë, Fier, Elbasan, Tiranë, Lezhë dhe Shkodër, ndërsa po vijojnë me kontrole intensive në të gjithë terrenin. Në atentat, sipas hetimeve, kanë marrë pjesë 2 autorë, njëri që drejtonte makinën dhe tjetri ka qelluar me armë automatike në drejtim të 3 viktimave. Babai i shumë të përfolurit për krime, Andrea Kalemi, Shqyri Kalemi u vra në një atentat të trefisht më datën 20 korrik në lokalin pranë bashkisë me Malijajt, dërsa të gjaj u plagos. Dy të tjerë të vrarë ishte në klienti Marcel Cela dhe kamarieri i turnit, Gledio Muka. Policia gjeti makinën e djegur brënda saj dhe 3 kalashnikov. Pistat kryesore në cilën pohetohet është ajo e akmarjes, pas një zinxhiri vrasjesh mes dy fiseve që luftën e nisën shumë herët për trafikun e kanabisit nga jugu i Shqipërisë drejt Greqisë. Qyteti i Pogradecit është trënditur nga një shpërthim tritori në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë. Objektivi ishte me Ardi Berberi, një person që rezulton pjesë e grupit që sulmoi me armë hotel Volorekën në 2020 në Pogradec dhe doli nga qelia pasi përfitoi prej amnistisë. Qyteti i Pogradecit është trënditur nga një shpërthim tritoli në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë. Objektivi ishte me Ardi Berberi, një person me precedente theksuar kriminal, i dënuar 5 herë që nga viti 2011, 38 vjeçari rezulton pjesë e grupit që sulmoi me armë hotel Voloreka në 2020 në Pogradec dhe doli nga qelia pasi përfitoi prej amnistisë. Merat Berberi bashkë me Ilir Berberin konsiderohej si organizator të sulmit në hotel Voloreka në Pogradec më gusht të vitit 2020, ndërsa në rolin atentatorit ishte Anterio Kaloshi. Lënda plasë është hedhur në orën 2:30 në shesh pushimin mes katit të parë dhe katit të dytë të një pallati, dhe sipas dëshmitarëve në zonë shpërtimi ishte shumë i fuqishëm. Me Ard Berberi rezultoni dënuar 5 herë për vepra të ndryshme penale, duke nisur që nga plagosja rënë me dashje, prodhimi dhe mbajtje pa leje kundërshtim të forcave të policisë. Ermir Luca, 30 vjeç, është vënë në pranë nga disa orë pasi plagosi me armë zjarri Alfred Marku në plazhin e Tales mesditën e të dielës.
Ermir Luca është vënë pranë nga disa orë pasi plagosi me armëzjarrje Alfred Marku në plazhin e Italës mes ditën e të dielës. Autori 30 vjeçar pasi plagosi me armë 27 vjeçarin u largua nga vendngjarja me një automjet, por disa orë më pas është lokalizuar dhe arrestuar nga policia. Sipas burimeve nga policia, incidenti filloi si një konflikt fizik mes dy të rinjve. Të dy ishin të pranishëm në plazh kur ndodhi përplasja. Dëshmitarët okular thanë se debati filloi për shkak të një ngacmimi të pretenduar ndaj të dashurës së Lucës nga ana e Markut. Konflikti fizik degradoi shpejt në një përplasje të dhunshme. Lucën që përdori një armë zjarri për qelluar Markun. Alfred Marku u qellua në zonën e Legenit dhe u plagosi rënd. Pas incidentit ai mori ndihmën e parë në spitalin e Lezhës dhe më pas u transportua në spitalin e traumës për trajtim të mëdhenjshëm. Gjendja e tij shëndetësore mbetet kritike, por në kontroll, sipas zburimeve spitalore. Pas ngjarjes, Ermir Luca u largua nga vendi i krimit me një automjet. Policia nisi menjëherë kërkimet për të dhe pas disa orësh arriti ta lokalizojë dhe ta arrestojë. Gjatë arrestimit, policia sekuestroi armën e zjarrit që dyshohet se është përdorur në plagosje. Ermir Luca përballet me akuza për vepra penale, plagosje rënd me dashje dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje armëve luftarake dhe municionit. Policia po jeton më tej për të zbaruar detanat e sakta të ngjarjes dhe për të përcaktuar motivet e plota pas këtij konflikti. Zhvillimet pozitive në turizëm nuk po nxisin dot prodhimin bujqësor vendas pasi nevoja e shtesë për të ushqyer vizitorët po mbulohen nga importi. Në kulmin e prodhimit bujqësor në muajin qershor, importet e prodhimeve ushqimore u rritën me 18.4%. Zhvillimet pozitive në turizëm nuk janë duke nxitur prodhimin bujqësor pasi nevoja e shtesë për të ushqyer vizitorët po mbulohen nga importi. Në kulmin e prodhimit bujqësor në muajin qershor, importet e prodhimeve ushqimore u rritën me 18.4%. Teksa në të gjithë 6 mujorin e parë 2024, importet e produkteve ushqimore në sasi u rritën me 20%. Në qershor, nga 23 grupet e importit të ushqimeve, kanë shënuar rritje të fortë grupet me objektiv turizmin. Për shembull, sasitë e peshkut të importuar në qershor 2024 ishte 24% më të larta se në qershorin e vitit 2023. Gjithashtu, produktet e bulmetit shënuan rritje të lartë me 19%. Drithrat kanë shënuar rritje të lartë me 53%. Kuzhina shqiptare ka pjesë të rëndësishme, gatimet e brumit, të cilat janë të preferuara nga turistët e huaj, sidomos byrekët. Produktet e ëmbëlsirave gjithashtu kanë shënuar rritje me 13.8% në qershor, si një nga të përbashkët kryesor të pjatave në restorante. Përgjithsisht ushqimet të përpunuara kanë shënuar rritje me dy ritme dyshifrore. Në të gjithë 6 mujorin e parë të këtij viti, produktet e ushqimeve në sasi kanë shënuar në rritje me 20%. Shqipëria është një prodhues i madh në rajon i zarzavateve nga serat, por importet në këtë grup shënuan rritje vjetore me 43% në 6 mujor, ndërsa importet e frutave u rritën me 31%. Turistët kanë ndikuar ndjeshëm në rritjen e konsumit në vend dhe në tregtinë me pakicë, por përfitimet e ekonomisë shqiptare do të ishin të larta nëse kjo kërkesë do të ishte plotësuar me prodhimin vendas. Një shpërthim i fuqishëm ka prishur dielën qetësinë e pushuesve në liçenin e ujman, si pasojë u dëmtuan të paktën dy vetura, njëra me targa vendore, tjetra me targa amerikane. Qetësia e pushuesve në liçenin e ujmanit të dielën është prishur pas një shpërthimi të fuqishëm në afërsi të tim. Një granadore dyshohet se u hodh aty rreth orës 4:30, derisa u dëmtuan të paktën dy vetura, njëra me targa vendore, tjetra me targa amerikane. Nga mjeti shpërthyes që u hodh nga persona ende të paidentifikuar, megjithatë nuk pati të lënduar. Në vetura pësuan dëme nga një mjet shpërthyesi i hedhur pas ditën e së dielës, këtu në afërsi të liçenit të Ujmanit. Zyrtarët policor kanë thënë se nuk ka asnjë të lënduar në këtë rast, por narrat e veturave nuk u prononcuan para kamerës, por thanë se ishin duke u larë në liçen. Kur kanë dëgjuar krismin e kanë parë tymin e zim. Ata thanë se kanë ardhur herë të kaluar në Ujman, por nuk kanë pasur asnjë problem. Teksa treguan se policia ka larguar të gjithë pushuesit që ishin aty. Policia e Kosovës gjatë hetimeve për shpërthimin e së dielës në afërsi të liçenit të Ujmanit ka bësisur një shtëpi në Zubin Potok. Kusit që raportër media ka identifikuar dhe intervistuar një të dyshuar. Zëvendës drejtori i policisë për rajonin e Veritëve Don Elçani ka thënë se gjatë bastisjes me të tjera është zgjitur dhe një veturë e tri radiolidhje që janë sekuestruar. Në vazhdim e hetimeve në lidhje me rastin shpërthimit të sotëm në afërsi të Ujmanit, policia rrethorës 1100 ka bastisur një shtëpi në zonën e Zubin Potokut. Gjatë bastisjes policia ka hasur dhe ka sekuestruar në mes të tjerash dhe tre radiolidhse dhe një veturë. Nuk kemi persona të arrestuar, ndërsa policia ka identifikuar një person i cili për neve është me interes për intervistimin, ka thënë Elçani. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar pas shpërthimit të një granate pranë liçenit të Ujmanit në Veri nga persona të panjohur. Ai ka deklaruar se njësit policore relevante janë në vend të ngjarjes dhe po hetojnë rastin.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar pas shpërthimit një granate pranë liçenit Ujmanit në Veri nga persona të panjohur, me çrast dy vetura, të parkuara njëra me targa vendore dhe tjetra me targa amerikane janë dëmtuar. Njësitë policore relevante janë në vend të ngjarjes dhe po hetojnë rastin. Serbisë dhe qarqeve të caktuara mike me të nuk e lëvërdis normaliteti i krijuar në atë pjesë të vendit ton, duke e humbur dikimin në këtë zonë. Nervoza u bëhet, agresivitet, shkroi Kurti në Facebook. Edhe grupet e ndryshme kriminale pak a shumë të lidhur me të kanë humbur mundësinë për përfitime enorme, çfarë i patën për më shumë se dy dekada që nga çlirimi i Kosovës. Kjo është e dhimbshme, për ta dhe e vështirë e pranueshme, shtoi Kurti. Sipas Kurtit, sundimi i ligjit dhe rendi publik, siguria dhe paqja janë vlera themelta dhe interesi përbashkët i shoqërisë dhe qytetarëve bashkë me shtetin e Kosovës. Patjetër që institucionet e sigurisë marrë përpas profesionalizmin bashkohor dhe vullnetin e palëkundur, do të zbulojnë aktorin apo aktorët të këtij sulmi kriminal dhe do t'i sjellin para drejtësisë. Kjo pjesë, ashtu si të gjithë të tjera të vendit tonë me potencialin dhe bukuritë e saj, do të përdoret nga të gjithë qytetarët pa dallim. Ndryshe, liçeni Ujmanit është bërë pikë turistike për pushuesit kosovar që po shkojnë të freskohen atje ditëve të fundit, por zyrtarë të lëvizjes vetëvendosje kanë shfryzuar pamjet atje për argjenta partijake. Megjithatë, mbiun e liçenit prezent janë parë njësi speciale të policisë së Kosovës. Gjevre Ovenier, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, ka përsëritur qëndrimin e tij se mbështetja e SBA-s ndaj Kosovës dhe popullit saj nuk ka ndryshuar dhe është e fuqishme dhe e hekur si gjithmonë. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Ovenier, ka përsëritur qëndrimin e tij se mbështetja e SBA-s ndaj Kosovës dhe popullit të saj nuk ka ndryshuar dhe është e fuqishme dhe e hekur si gjithmonë. Përkushtimi i SBA-s ndaj popullit të Kosovës është i fuqishëm dhe i hekur si gjithmonë. Kemi qenë me popullin e Kosovës, jemi dhe do të jemi me popullin e Kosovës. Kjo nuk kupton që do bajtohemi me çdo zgjidhje që bën çdo qeveri e Kosovës, tha Ovenier. Këtë deklaratë e ambasadorit amerikan hodhi poshtë pretendimet e opozitës dhe kundërshtarëve të qeverisë Kurti, se ky i fundit i ka dëmtuar raportet me SBA-n. E në lidhje me këtë temë, në një bashkëbisedim ka folur opinionisti Det Preçi. Si fillim ai shpreh se nuk ka dyshime në marrëdhënie dhe aleancën e Kosovës me SBA-n. Kjo marr parasysh dhe angazhimin amerikan në vendin ton. Në kjo referuar jo vetëm deklaratave të fundit të ambasadorit të SBA-s në Kosovë, Jeffrey Ovenier, qëndrimet e vendit të tij dhe popullit amerikan dhe shtetit të Kosovës nuk ndryshojnë dhe marrëdhëniet në mes këtyre dy vendeve janë si gjithherë normale, pa marrë parasysh se ka mos pajtime, por qëndrimet e këtij vendi janë në mbështetje të vendit ton pa rezerva. SBA-i për Kosovën do të ishte alfa dhe omega çlirimi dhe lirisë së këtij vendi. Ne sot në këtë vend, përveç trupave ushtarake që ka të angazhuar në misionin e NATO-s, siç është KFOR-i dhe në Bundesstil, e ka bazën më të madhe ushtarake në këtë vend. Ndër të tjera, angazhimi amerikan në Kosovë është i vazhdueshëm përmes ambasadës së SBA-s, e cila luan një rol të rëndësishëm me Agjencinë për Zhvillimin Ekonomik, sundimin e ligjit, po ashtu ai komentoi dhe zyrat se kinë se kryeministri Albin Kurti ka ndikuar në prishjen e raporteve me SBA-n. Joe Biden ka vendosur të rishet nga gara prezidenciale për shtëpinë e Bardh. Ky vendim vjen pas një vale thirrjesh të zyrtarëve amerikan që i kërkonin Bideni që të rishet nga gara prezidenciale e SBA-s. Joe Biden ka vendosur të rishet nga gara prezidenciale për shtëpinë e Bardh, sipas lajmit konfirmuar nga BBC. Ky vendim vjen pas një vale thirrjesh të zyrtarëve amerikan që i kërkonin Bidenit që të rishet nga gara prezidenciale e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tashmë pritet emri që do të jetë përballë Donald Trump për zgjedhjet e planifikuara më datën 5 nëntor të vitit 2024, por që tashmë do të shtyhen edhe me gjas pritet një datë re. Në një letër të postuar në llogarinë e tij në rrjetet sociale, ai tha se ka qenë deri i madh i jetës së tij të shërbejë si president, dhe ndërsa synimi im ka qenë të kërkoj zgjedhjen, besoj se është në interesin më të mirë të partisime dhe të vendit që ndërhiqem dhe fokusohem vetëm në përmbushjen e detyrave si president. Për pjesën e mbetur të mandatit tim është për Biden. Joe Biden ka bërë publike dhe propozimin e tij për të kandiduar zëvendës presidente nga Kamala Harris për garën përballë Donald Trump. Tërheqja nga gara e presidentit amerikan Joe Biden ka prodhuar reagime të shumta nga katër anët e botës, ndërta bie në sy reagimi i presidentit amerikan Barack Obama. Presidenti amerikan Joe Biden është tërhequr prej garës presidenciale për zgjedhjet e nëntorit në Shtetet e Bashkuara. Reagimet për këtë vendim kanë qenë të shpejta nga katër anët e botës. Ish presidenti amerikan Barack Obama, miki i mirë i Bidenit, ka thënë se Joe Biden ka qenë një prej presidenteve më të rëndësishëm të Amerikës. Sot neve na është rikujtuar sërish që ai është patrioti nivelit më të lartë, ka thënë Obama përmes një komunikate. Biden ka shërbyer si nën president në kohën kur Obama ka qenë në krye të SBA-s. A i ka thënë se Biden i ka larguar Amerikanët prej 4 vjetëve të kaosit, gënjeshtrave dhe ndasive që kanë karakterizuar administratën ish presidenti Donald Trump.
Do të lundrojmë në ujëra të paeksploruar në ditët në vazhdim, mirë po kam besim të jashtëzakonshëm që liderët e partisë do mund të kryejnë një proces për të nxjerrë një të nominuar të shquar. Obama ka thënë se e di që Biden nuk do ta merrte këtë vendim për tërheqje, përveçse nëse do të ishte i bindur që është më e mira për Amerikën, është testamenti dashurisë së Bidenit për vendin, ka thënë mesjerash Obama. Modi i keq ka shkaktuar dëme të rënda në Sloveni që nga mbrëmja e së premtes me mbi 200 aksidente të ndodhura kryesisht në disa rajone. Modi i keq ka shkaktuar dëme të rënda në Sloveni që nga mbrëmja e së premtes me mbi 200 aksidente të ndodhura kryesisht në rajonet Kurska, Gornjeska, Slovenia e Qendrore, Donjeska dhe Posavje. Komuna e Predvorit në rajonin Gornjeska ishte një nga më të prekurat nga kjo fatkeqësi natyrore. Në fshatin Kukra një pruaj të mbushur rrëmbeu një urë dhe përmbysi disa prona. Një rishitje dheu nga një kodër gruposi dëmtoi 10 shtëpi, ndërsa katër ndërtesa banimi. Janë dëmtuar rënd dhe katër ngjarë të duhet të prishen. Këtë e bëri të ditur Ales Drekonja, komandanti mbrojtjes civile të Predvorit. Një grup prej 47 skautësh belg, duke përfshirë 37 të mitur, u shpëtuan nga një kamp në Kokra, nga zjarfiksit e Predvorit. Shirat e rëmbyeshëm kishin rëmbyer kampin e tyre duke i drejtuar autoritetet i transformonin në një hotel lokal. Mjeshtri i skautizmit Gabriel Van përshkroi situatën dramatike. Papritur një shtrat i that lumi u përmbys me një sasi të madhe ujë. Vrapuam në çadrat më afër ujit dhe i çuam të gjithë në shtëpinë e pronarit. Fatkeqësisht dy grupe skautësh bllokuan në anën tjetër të lumit për 3 orë. Kto kishin bërë gati për ju sot të nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish ditën e nesërme.